Dëshpëron Gili, shikoni se si po duket pa Photoshop. Gili është një nga këngëtaret më të dashura shqiptare. Ajo ka shumë vite që është në skenë dhe ende është aktive me projekte të reja muzikore. Aktive është edhe në rrjetet sociale, ku në Instagram habit me fotot e rregulluara që poston. Por, së fundmi, janë publikuar disa foto të saj pa filtra dhe duket komplet ndryshe nga ato të rregulluarat. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.